Bisedë me mjekun, një program dedikuar shëndetit me këshilla e kura mjekësore. Bisedë me mjekun vjen tek ju vetëm në Radio 1. Radio 1 në 93.2 MHz. Bisedë me mjekun. Bisedë me mjekun. Te Radio 1 në frekuencat 93.2 MHz vjen tek ju emisioni Bisedë me mjekun. Doktor, përshëndetje, mirë se erdhën. Përshëndetje dhe më shumë gjetur. Urem shëndet për gjithë ata që na dëgjojnë edhe një ditë sa më të mbar. Doktor, për çfarë do të flasim sot? Ne po diskutonim para programit apo jo? Mendova të flasim për neurozat. Që në fakt tani nuk përdoren më me kuptimin e fjalës si neuroz, por çrregullime mendore. Të ndara kryesisht në çrregullime neurotike dhe çrregullime psikotike. Po. Normalisht njeriu jeton në një ambient, në një shoqëri, në një kolektiv që ka shpërthim emocionale dhe përshtat një qëndrim ndaj këtij realiteti ku jeton. Në të njëjtën kohë ai dhe përjeton jetën e vet në një mënyrë sa më normale që nën kupton një gjendje të kënaqshme në përgjithësi. Pra, ta gëzoj shëndetin që ka, jetën që ka, funksionin, mendimet, të jetoj pra një jetë normale, por në kushtet e caktuara kemi të bëjmë me një çrregullim. Njeriu nuk reagon më në mënyrë normale, ashtu si që mund të ndodhet pran familjes, pran shoqëris, para provimit, në njofje me njerës të rinj, pra reagon në mënyrë të ndryshme. Dhe ati ku reagim del nga normalja, që në kupton, për shumë, në rrasë se një student do vetë t'ja provimin, ka disa që sigurisht ka një emocion para provimit, por një pjesë tjetër ka një ndjenjë angthi para provimit. Dhe kjo është pra varet nga personi kjo është që dhe nga kryesoret që futet në grupin e neurozave. Pra ka një reagim jo adekuat me ambientin, me kolektivin, me shoqërin, me punën, me gjitha gjërat që ai përjeton. Sigurisht, mbas këto zakonisht janë shqetësime apo çrregullime, të cilat nuk janë rezultati dëmtimeve organike në trupin e njeriut. Por shumë ndryshon një njeri i cili thot më dhem stomaku, sepse ka një ulçer. Në rastin konkret kemi një shqetësim të njeriu që vuan nga ulçera. Por ka raste kur një ndjenjë ankthi shfaqet me dhimbje barku, me të përzierë, me të vjella, me konstipacion ose me diare, pa pasur asnjë dëmtim, qoftë në murin e stomakut apo të zorëve. Në rastin konkret kemi se kemi të bëjmë me një neuroz ose me një gjendje neurotike. Pra, neuroza është një fjalë shumë e përgjithshme. Por, përmbledh kryesore ankthin, depresionin, obsesionin i themeve, kur është i fiksuar për diçka, ose hipokondrin, gjendje që të një labiliteti. Pra në fund të fundit, këto janë gjendje që shoqërojnë me një pasiguri, me një ndjenjë shqetësimi, për balë realiteteve të ndryshme të jetës. Dhe thamë që ndajet në dy gjendje, gjendje psikotike dhe gjendje neurotike. Gjendja psikotike ndryshonë, sepse gjendja psikotike ka të bëjë me procesin e të menduarit tani. Vërtet është një çrregullim mendor, ashtu si dhe gjendjet neurotike, por në rastin konkret kemi të bëjë me çrregullime të mendimit. Dhe në rastin konkret dy kryesoret janë ato që shqetësojnë. Janë alucinacionet, po, dhe deluzionet. Alucinacionet janë kur njerëz të caktuar ju shfaqen figura si imazhe. Imazhe, figura të vërteta. Përballë ti ai mund të jetë para një vazoje me lule, po i duket sikur në atë vazo qëndron edhe një figurë tjetër. Pra e përjeton si të gjallë një figurë tjetër. Ka vizione të pa jo reale. Pra jo reale, këto quhen alucinacione. Alucinacionat. Këto mund t'i përfytyroj sikur i ka në ambientin e jashtëm, por ka që i përfytyrojnë dhe sikur i ka në trupin e tyre, sikur dikush për shembull i flet në vesh, dikush i flet në gryk. Kjo është gjendja akoma më e rëndë, sepse kemi të bëjmë me çrregullim të mendimit. Dhe dy janë kryesore, tham, alucinacionet janë ato që perceptohen si të gabuara, për shembull, siç thanë figurat, por kështu mund të jenë edhe në shine, në nuhatje. Ai mund të jetë në një dhomë me aromë të këndshme dhe aty duket sikur është në një ambient me aromë jo të këndshme. Pa. Por dhe këtë e përjeton e vuan shumë. Po kështu mund të dëgjoj zërat në vesh. Ose kur ka i den sikur e ndjekin, dhe këta kanë momente të caktuara
ndjenjen ose të përsekutimit, si kur dikush I përsekuton, por kanë raste dhe kur kanë ndjenjen që janë, këta janë më të mëdhenjt e botës, ndjenjen e... E dominimit kanë përshtypjen. Jo, e ka një emër të veçantë. Këtë thë, unë jam mbreti, thotë ai, I botës. Pavarësisht sa I mund të jetë, njeri u me zakonshëm I... Unë e komandoj botën, unë e kam kruar botën, unë do zbuloj kanë. Super, super relativa. Pra, kanë një gjendja e madhështisë që quatë. Ju duket vetja të më dhejnë. Dhe, mirë po kanë luhatje, aty aty, ti ju duket vetja sigur është një hudhejkësi madh, apo një shkenstari madh, I cili merët me planetet dhe me problemet që e shqetsojnë këtë shoqëri, në ti në kohaj mund të bje në gjendje në më të rënd, më të thellë, më të ullët të paraqitjes njerëzore. E kuptoj. Këto quhen gjendjen psikotike. Që kanë alucinacione dhe deluzione. Deluzionet janë kur në mendimet e tyre. Ai është duke fol. Ndërsa kjo është në imazhe halucinacione. Alucinacioni është në imazh, në një imazh, në një perceptim të një realiteti të gabuar. Ndërsa deluzionet kanë akoma më rënd sepse ai ka çrregullime në mendimin. Prandaj quhet dhe skizofrenia, çarja e mendimit. Kjo sigurisht akoma më rënd sepse këta pastaj kalojnë dhe në ndjenja deri të sakrifikimit vetvetes, apo dhe në krimen dhe I të tjerve. Dhe duen një ofursi probleme, sepse ka raste që këshumë njërës ankohen gjatë gjithë jetës tyre, si mos të kata që ka një farë predispozicioni për shregullime neurotike, të cilët dhe nga një stresit vogër, reagojnë në mënyrë normale dhe ngelen gjithë më të varur pasaj me e se jak, ershlirojen, erlirojen, ershlirojen, erlirojen, ose ha para, ha mbrapa që I thonë. Dhe këta janë shumë problem për jetën e tyre, sepse gjithmonë do t'i gjesh duke u ankuar. Më dhem këtu, më dhem patje. Kam nuk më punon mirë zemra. Për shumë vllai mund të vuaj, është një sindrom I veçantë I artritit të këtyre lidhjeve të kockave, të brinjve me rastin e krahërorit. Në lidhjet e tyre zhvillohet një artrit I veçantë. Kjo dhimbje mund të mos jetë lidhur me infarktin, po ai e lidh me zemrën. Dhe kur I viziton këta që kanë çrregullime neurotike, Në të gjitha provat dalin normal. Bëjnë analizat normal. Nga një gjithë kështë Bëjnë ekzaminimi, zemra punon rregull, pulsin rregull, tensionin rregull. Pra këtu është, sepse dihet që për trurin dhe për shpirtin, askenca nuk ka arritur të thotë fjalën e fundit të zbulimit të tyre. Trupi fizikisht është deshifruar. Në mund dhe kodi genetik I njeriut është deshifruar në 26 kromozome, në gene, bile dhe në tipanet veçanta që ndodhen në këto gene. Dhe ka arritur sa shkryuar dhe mjekësia genetike për të ndërhyrë dhe në defektet genetike. Nërsa përsa I përket mendimit, do më thënë trurit, që si produkt ka mendimin dhe shpirtit, që lidhe dhe me zemrën dhe me mendjen, shkenca nuk ka arritur akoma që të thot fjallën e fundit për natyren apo esencen e këtyre dy proceseve shumë të ndërlikuara të jetës njërzore, të cilat ashtu si dhe pjesët e tjera dhe trupit kanë problemet e tyre, edhe këto kanë probleme të tyre që shfaqet thamë me neurozat dhe me çrregullimet psikotike të alucinacioneve dhe deluzioneve. Me rastin e çrregullimeve psikotike, kërkohet patjetër një ekzaminim I specializuar I psikiatrit. Pra, derisa të arrinë këtë përfundim, kam përshtypjen doktor, ato duhet kenë shenja, apo jo? Po, sigurisht, pra, këto janë shenjat. Pra, ai në një bisedë normale, shfaq një mendim që duket I çuditshëm për të gjithë të tjerët. Po, po. Sepse këtë quhet barazhi, quhet kjo ndërprerje e mendimit. Pra për të mos avancuar si sëmundje. Pra këtë person, personat që e rrethojnë, kur shikojnë që një person fillon të flet në mënyrë se kanë nganjëherë glosolali thuhet, flasin pa pushim. Por duke folur për nëse është në fshat për grurin, ai kalon menjëherë ta zem tek një opinion ushtarak. Ose shkencor, po e një dege të shkencës që s'ka të bëj fale me atë si person, me objektin apo me ngritjen e tij. Dhe që këtu fillojnë lindin ato. Shikojnë këto çrregullime, atëre patjetër lind nevoja e një konsulte mjekësore, në mënyrë që të zbulohet se çfarë fshihet mbas këtij dhe të merren masa mjekuese, sepse ndryshe pastaj çohet edhe deri në krime. Dhe ne kemi parë disa raste kur kanë vrarë njerëzit e tyre apo dhe vetveten. Më pasaj kanë dalë që kanë qenë me probleme të tjera. Po, me probleme, që natyrisht ju lupa I gjumë natën, apo jo doktor, janë ato shqetësime që jo, ne her pas here. Këtu du t'i ndajmë gjërat, se për shembull, po marim tiparet kryesore, funksionet kryesore të organizmit. Një nga ato është gjumi,
Gjumi tani sigurisht të ki neurotik ka problemet e veta. Por, pa gjumësia që vjen në këtë rast të ki një neurotik du të daluar nga pa gjumësia që vjen nga angthi dhe pa gjumësia që vjen nga lodhja, nga prishja e orarit të gjumit, sepse kemi një pa gjumësi, ndoshta dhe pa neuroz. Pra janë pa gjumësia në vetë vete është ndryshme nga gjendja neurotike. Neurozat, në radhë par, ajo që është më shqetësues është angthi. Njeriu ndjehet i pasigurt, i shqetësuar, qofse dhe nuk është e lidhur me rrezikun imediat. Pra, angthi lidhet me rrezikun që pret. Ati i duket sikur o do të zhvillohet një sëmundje rëndë, ose nuk do jetë në gjendje të komunikoj me miqtë të ri, me klasën ku do vej, me provat për të marrë patentën, me kurajon për të përgjigjur para mësusit, ose dhe ka rasti që këto gjendje të angthit i kanë të theksuar bile dhe njerëz publik, të cilët kur ndodhen dhe aktorët më dhenj, apo diskutimi, fjalimi para një masë njerëzish, ka njerëz që kanë shumë të shprehur dhe nuk flasin dot. Për shumë ata mund të jenë shumë të ditur, shumë të fort, po kur vjen puna për të thënë një fjalë në kolektiv, nuk pranojnë të jenë vetë të parët. Pavarësisht se gëzojnë një autoritet, gëzojnë një pozitë, sepse kanë ndjenjë ankthi, do ta thonë mirë, s'do ta thonë mirë. Do t'i gjendë dot fjalët për të shprehur tamam mendimin apo jo, si do të reagojnë të tjerët ndaj tij. Dhe kjo i krijon një gjendje ankthi që ai nuk flet. Kjo është shumë shqetësuese për njerëzit, sepse pasaj vetë kjo pasiguri e thellon dhe vetë stresi që krijon çon rrafit e shpejta të zemrës. Pulsi rreth shpejt, zemra rreth shpejt. Mund të zhvillohet deri dhe në ataku, që i themi ne vese, ose paniku, ataku i panikut. Ati i duket ka raste sikur diçka e shtrëngon me njerë, i pa afër të marr frum, i duket sikur do t'i pushoj zemra, i quhet ankth në gjendje të lartë deri në atak të panikut. Tjetër mund të kaloj dhe në gjendje depresive pasaj, nga pasiguria për kalon në një humor të ulur, në gjendje depresive. Dhe sot këto janë simptoma që po vinë duke ushtuar, sidomos tek ata të cilët përdorin kafe me shumicë, ata që përdorin këto drogat, alkoolin, të gjitha këto çojnë në gjendjen jo vetëm të varësisë, por edhe në simptomat e tërheqjes quhet. Nëse ai është mësuar ta përdorë në tregut alkoolin, kur ai nuk e merr këtë sasi në kohën e duhur që vjen, tek ai shfaqen shqetësime, turbullime mentale që i themi neve, qoftë në formë të agresivitetit, qoftë në formë të inferioritetit. Pra këto quhen neuroza të varura pasaj nga mënyra jetesës. Por ajo që ka në qendër të saj është gjendja e ankthit që këta i zhvillojnë. Neurozat mund të ndajmë dhe sipas organeve. Për shembull, një neuroz e zemrës, thamë, mund të japë një dhimbje, një gjendje parehatie në gjoks, rrahje të shpeshta, e cila shkërohet edhe me frymarrjen e shpeshtë, që mund të themi për neurozën e hiperventilacionit, ose ka disa të cilët mjafton një ëndër të shikojnë jo të mirë. Ne përjetime emocionale shumë fort. Ne përjetojmë dhe bëni frymarrje të shpejtë, nuk marr dot firom. Dhe kjo çon pasaj deri në oksigjenim të tepërt të trupit, në shqetësim të madh që komprometon pasaj dhe zemrën. Kur këta mjafton me një qetësim që mund të bëhet qoftë nga personi që i shoqëron, qoftë vetë ata me frymarrje të thellë që mund të bëjnë me meditimin, do më dhenë, mos e lejoj veten të futet në lojin e panikut respirator, që nuk po marrë do të frymë, për thot jo mirë, jeta ka një kuptim, nuk ka pse të trembem. Pra vetë, ka të bëjnë një vetë sugestionim, do të ishte shumë i mirë për të kaluar këta të neurozës respiratore. Po këshu kemi këta të neurozës të cilët shoqërohen me, në gjendjen e ankthit që ai ka, shoqërohet me neurozat e tretjes të sistemit të stomakut. I duke si kur i dhe më stomaku, i fryet barku, i vjen për të të zirë, ka të vjela. Pra sa më shumë e lejon vetën të futet në këtë gjendje ankthi, aq më tepër ka nga këto lloj shqetësimes, të cilat janë dhe të kalueshme, por duke u përsëritur në mënyrë të vazhdueshme, që kthehet në gjendjen kronike që i themi neve, ose që ne i krahasojmë me persona neurotik, dhe po ti vëshre, disa në moment kanë shumë të shqetësuar, të pasigurt në vetvete, dhe mund të kalojnë në situata të qeta. Por te këta predominon gjithmonë ankesa. Vlerë këtu ka që të dallojmë
nëse mbas këtyre simptomave neurotike zhvillohet në një sëmundje organike. Pra gjë e parë që kur sëmurët paraqisen në të vazhdueshme këto gjendje, përveç kujdesit psikologjik që duhet treguar ndaj tyre, lind nevoja dhe një ekzaminimi të tërë të plot mjekësor, në mënyrë që të përjashtohet qoftë fillimi një sëmundje që më vonë mund të bëhet serioze, qoftë dhe nëpërmjet kësaj pasaje bëhet parandalimi i asaj sëmundje, por në ndonjë rast ndodh de fakti që duke dëgjuar njëri që ankohet, dhimbje koke, pagjumësi, nervozizëm, labilitet emocional, këto mund të jenë shfaqje edhe të një problemi të tiroides. Sepse tiroidia, kur ka funksion të lartë, ka si shfaqje të saj ndryshueshmërinë emocionale. Atu qashin, atu qajnë, atu qeshin. Han ushqim shumë, dobësohen. Deboles, dhe dikush i thot po ty me gjithë ushqim që ngre, prapë ke dobësim, nuk ke fuqi, dhe nuk ua marrin seriozisht këto shqetësime. Kur këto duhen marrë shqetësim, bëhet përcaktimi hormonal, vizita te endokrinologu dhe del një patologji me prodhim të shtuar të tiroides. Sa më shpejt të merret masat e mjekimit, pa e mërtuar thjeshta të një neuroz e zemrës, duke marrë mjekimin shpëton dhe zemrën pasaj nga çrregullimet, që vetë tiroidia mund të çojë, qoftë në fibrilacionin e zemrës, që është me rrezikshmëri pastaj se çon në tromboza, qoftë dhe në mjekimin e vetë tiroides. Patologjia tjetër që shoqërohet me uljet prodhimit të tiroides. Edhe kjo duhet marrë në konsiderat. Këta zakonisht janë njerëz të plogësht, nervozë në përgjithësi, me gjumë të çrregullt, zgjohen në mëngjes të lodhur të kuputur sikur kanë punuar gjithë natën. Dhe këta mund të merren që bën vetë ky neurozë, sepse jo gjithmonë sëmundjet shfaqin natyrën e tyre klasike. Dhe maskohen me këto gjendje. Prandaj edhe një person i tillë vlerësohet qoftë ana funksionale e shqetësimeve të tij nervore, por kërkon edhe një ekzaminim të mirë dhe pastaj parandalohen. Ose vetë këto shqetësimet e zemrës. Tek shumica shfaqet rëndim në anën e majt, rrafje shpejt e zemrës në ngacmime qoftë dhe të vogla, sidomos tek ata që pinë duhanin me shumicë. Kam përshtypjen se këto probleme lindin domethënë tek mosha e syre apo jo? Ka apo jo, që herët. Neurozat zhvillohen herët mas moshës pubertetit, në adoleshencë, sepse aty fillon dhe një. Se duket domethënë sikur i përket moshave gjithmonë që janë të lodhura, kanë stresin. Në moshat e vjetra zhvillohet shumë depresioni pasaj. Domethënë njerëzit kalojnë nga ajo lidhet pasaj me mungesën e rënjes. Pleqëria si pleqëri ka depresionin e vet. Ndryshon një njeri i mësuar me një aktivitet të gjerë, qoftë sportiv apo shkencor apo profesional. Vet fakti daljes në pension, që ai kthehet në një njeri i parëndësishëm si mbas tij, sepse ai ka qenë në periudhën tani që duhet respektohet, dhe ajo thjesht e çon në një depresion, e bazuar dhe mbi uljen e aktivitetit hormonal në trupin e një të moshuari. Ndërsa tek të rinë adoleshencë, a i vërtet kërkon të dali tani një jetë i pavarur. Dhe më thonë të mendoj si që mendon a i, të mundoj të ndërtoj vetë në mënyrën e jetesës, por për balë vështirësive që mund të hasi në fillim, kjo kryon ndjenjën e pasigurisë dhe të ankthit pasaj. Sepse vërtet, del në punë si mësues tazim apo si doktor. Po që në vizitën e parë, tek një pacient, të gjithë dijet që ka marrë, pa provuara në praktik, krijojnë ndjenjën që e ke gjetë drejt diagnozën, i ke dhënë ilaçet që duhet apo jo. Të gjitha këto pikë pyetje krijojnë ndjenjën e ankthit tek dhe tek personat për shemb të tipit melankolik. Të pasigurt, sepse se kanë provuar dijen e tyre në praktik, tek ta zhvillohet gjendja e ankthit. Ashtu si ka mbaruar gjimnazin, shkon në shkollë lart. Shkollë lart rritet nga arkesa. Një provim i dhënë në shkollë lartë nuk është si një provim i dhënë në shkollë mesme. Aty përballë një provimi të tillë, zhvillohet gjendja, do kaloj, s'do kaloj, si do përgjigjem para pedagogut. Këtu tani futen mekanizmat e vlerësimit në radhë parë të vetes, e mos lejoj se të futet gjendja në ankth. Ne mbaj mend kemi pasur një shokun ton në provim, për të futur atë në provim duhet mbledhë gjithë grupi ta shtynte. Që të ndjen provim sepse kishte një ankth dhe një pasiguri të rrezikshme. Po, vërtet gjithë na kanë ndodhur, ku ti djersi të nduar. Po, me dëshirë të duash. Po. Rafshme zbehje. Ne kemi qenë specializim dhe kur pedagogut tan kalonin në korridor na shikonin të zbet gjithve. Pse kjo gjendje? Ishte një gjendje ankthi që është normale para një provimi. Po atje ku këto persistojnë. Jo me tepric. Atje ku konsistojnë dhe pa provim pastaj ose për një gjë të vogël, atë
flasim që kemi të bëjmë me çrregullime mendore të natyrës neurotike. Që sa vjen dhe me kalimin e kohës, këtu është ajo që duhet ndarë. Apo jo? Gjithë këto probleme duhen njohur në dy aspekte kryesore. Së pari, për të vlerësuar këtë gjendje dhe për të mos e neglizhuar. Personat të cilët e kanë këtë gjendje, në radhë parë duan një përkrahje të madhe nga ambienti që i shoqëron. E dyta, drejtimi i tyre në një jetë sa më aktive, që themi. Pa ta kenë të mbushur kohën me aktivitet. Pra, jo vetëm mbushur kohën me aktivitet, por sidomos me aktivitet fizik. Sepse qenia fizikisht mirë, dhe kur ata gëzojnë një shëndet mirë fizik, atëherë e përballojnë dhe sprovën. Dhe sigurojnë, krijojnë një siguri më të madhe në vetveten e tyre. Përveç kësaj pastaj. Duke ditur se hallet streset nuk mbarojnë ndonjëherë, për personat të cilët ngelen në periudha të caktuara të jetës tyre në këtë gjendje, të përforcuara dhe nga përdorimi i këtyre antiaksiozëve, ilaçeve, të cilat në fillim përmirësojnë gjendjen, por pastaj prap të lejnë gjendje depresive, në gjendje ankthi. Tek tash, sidomos është domosdoshmë shumë edukimi fizik. Pra. Bota përdor shumë dhe meditimin në natyrë, të kombinuar me ushtrime fizike. Pa. Ashtu si besimtarët praktikojnë ritet fetare, duke bërë meditimin me praktikën fetare, kjo është akoma dhe më e plot në largimin e këtyre streseve dhe gjendjeve të ankthit dhe në fitimin e sigurisë. Dhe kur këto vazhdojnë të persistojnë si simptoma, atëre këshillorë dhe terapi mjekësore, të cilat paraprien nga një vizit ose nga një konsult specialisti, dhe pasaj përsaktohet dhe rruga e mjekimit që do ndiqet. Tek ata, është mirë që të bëhet mjekimi kombinuar në fazat e para. Përdoren anksiolitikët në fillim, të kombinuara me aktivitetin fizik, të kombinuara me meditimin dhe me mjekësinë natyrale që fillon që nga përdorimi i bimëve mjekësore, siç janë bari bletës për shembull ose poleni, qetësues të ndryshëm, duke filluar që nga çaji i kamomilës, po të shoqëruar edhe me tonizant, siç është ginkgo biloba, siç është gingeri, siç është ginsengu, të përdorura këto në formë çajrash apo vajrash esenciale, të kombinuara edhe me mjalt për të siguruar dhe energji, kalori dhe vitaminat e duhura. Në të njëjtën kohë dhe efektin direkt që kanë këto bimë mjekësore në ekuilibrimin e proceseve nervore. Po kështu kanë të jepet rëndësi përdorimi dhe grupi të vitaminave të shoqëruar me magnezium. Magnezium, zinku, seleni, jodi, mangani, pra një kompleks vitaminik i shoqëruar me mineral, me grupin e vitaminave B, ndikojnë shumë mirë në qetësimin e. Tjetër për rregullim neurozave ka bëj rregullimi i gjumit atje ku mungon, sepse ka raste që neurozat karakterizohen o me gjumë të shtuar ose me pagjumësi. Në rastin e pagjumësis, atëre duhet rregulluar dhe gjumi. Këtu mund të përdoren që nga produktet naturale të melatoninës, banania, mjalti me qumshtin, ose edhe me ujtë ngrot, këto ndikojnë në përmirësimin e gjumit. Por këto në raste mund të kombinohen edhe me benzodiazepini, këtë themin e diazepami, në mbrëmje për të siguruar një gjumë, sepse një gjumë i mirë çlodh sistemin nervor dhe ke një ditë të re më aktive më. Ndërsa në rastet kur shoqërohen me gjumë të shtuar, atëherë duhet rritur aktiviteti i tyre. Aty jepet pasaj, sepse ndonjëherë kjo ndodh dhe me gjendjen e hipotiroidis, kur tiroidet nuk prodhojnë aq hormon sa duhet. Atëherë kombinohet këtu për fuqizimin e tiroides seleni me jod, jodi dhe vetë jodi që me pika mund të merret. Mund të merret edhe nëpër farmacitë, bëhet testi në fillim i jodit, merret i jod, vjet në formë katrori në dorë, në parakra, dhe në varësi të ikjes së ngjyrës së jodit, flet dhe për deficiencën e mangësinë e jodit në trup. Dhe ndërton pasaj për të marrë mjekimin e tyre dhe plus aktiviteti. Të kombinuara thamë meditimi me aktivitetin fizik në ajër të pastër. Të gjitha këto, po të kombinohen mirë, arrin që këto janë gjendje të kalueshme, duke evituar, thamë, edhe përdorimin e kafes së tepërt, të alkoolit dhe të drogave po e po,
sepse ato mbajnë jo vetëm mbajnë një gjendje të zgjatur të këtyre shqetësimeve, por kanë edhe atë që quhet sindromi i tërheqjes. Në momentin që ai le pa marr masat përgatitore, kalon në një gjendje të rëndë neurotike të që e dëmton shëndetin e tij. Pra, marrja e masave për jetë shëndetshme, kontrolli i specializuar tek neurologu, neuropsikiatri dhe pastaj përdorimi këtyre masave për ta kaluar këto gjendje të cilat janë shqetësuese për vetë sëmurin po dhe për familjen e tyre. E drejt. Mirë, doktor, vërtet falenderoj pra që u bërët pjesë e programit Bisedë me Mjekun. Gjithashtu falenderoj të gjithat e që në dëgjuan dhe ndanë bazditën e tyre në valet e Radio 1 në frekuencat 93.2 MHz. Ne dëgjojmë me të tira tema interesante. Dere atër, kalofshi mirë dhe bashkë mirë dëgjofshëm. Bisedë me Mjekun, një program dedikuar shëndetit me këshilla e kura mjekësore. Bisedë me Mjekun, vjen tek ju, vetëm në Radio 1. Radio 1. Në 93.2 MHz. Bisedë me Mjekun. Bisedë me Mjekun.